6 javë para zgjedhjeve të jashtëzakonshme është enigmë nëse ato do të mbahen në kalendarin e parapar. Bashkimi Demokratik për Integrim ka luhatje në qëndrim, por nuk e thot për erazi se më 5 qeshur do të votohet. Por apo mbahet peng Macedonia nga mos tërheqja e vendimit të abolimit që bëri kryetari Gjorgj Ivanov, dhe cilat mund të jenë sankcionet eventuale nga perëndimi për këtë ndryshim kursi. Kush do të goditet? Politikanët, qytetarët apo të gjithë? Sonte debatojmë me subjektet politike, BDI, PDSH dhe analistët. Na ndiqni.